Afro 13.000 familje në vend me 60.000 antar rezikojnë të bien në nivelin e varfëris për shkak të kostove që kanë nga konsumi i duhanit. Studimi është bërë nga qëndra partner në zgjidhje dhe zhvillim dhe analizon kostot indirekte që lidhen me shpenzimet për sëmundjet e shkaktuara nga duhanpirja, si dhe kostot direkte. Si pas gjithë studimit rezulton që për shkak të shpenzimeve që lidhen me konsumin e duhanit, ku dalim dy lloj shpenzimesh, shpenzimet që kanë bëjnë me blerjen e duhanit apo cigareve dhe shpenzimet që lidhen me problemet shëndetësore që vijnë nga konsumi i duhanit, kemi rreth 13.000 familje që kalojnë nën kufirin apo nivelin e varfërisë, që përmbledhin 60.000 individ nga cilët 19.000 fëmijë. Dhe gjithashtu kemi shumë të tjerë që janë në nivelin e varfërisë, por për shkak të pikërisht këtyre shpenzimeve përjetojnë një përkesim të situatës tyre. Për këtë arsye rekomandohet një rritje e ndjeshme e akcizës së duhanit në vend, me qëllim dekurajimin e duhanpirjes, por edhe monitorimi i efekteve të kësaj rritjeje. Në këto kushte është shumë e rëndësishme që t'i kushtohet një vëmendje veçantë politikave që dekurajojnë konsumin e duhanit, pasi kësaj ne shpëtojmë jetë dhe gjithashtu ndihmojmë në përmirësimin e mirëqenies së familjes shqiptare dhe mos familjes nevojë. Studimet e ndryshme që ne kemi bërë për Shqipërinë, po dhe studimet e tjera që janë bërë për vendet e rajonit, dokumentojnë qartë që një rritje ndjeshme e taksimit, e akcizës së duhanit, që përkthehet automatikisht në rritje të çmimit, çon në një ulje të ndjeshme të konsumit duhanit, të duhanpirësit aktual, dhe nga ana tjetër është faktor i rëndësishëm dekurajues për mosnisjen e duhanit, sidomos tek të rinjtë, fëmijët, adoleshentët. Dhe nga ana tjetër, sigurisht politikat e tjera që lidhen me kontrollin e duhanit, studimet e parshme kanë treguar që ndalimi i duhanit në ambiente publike, në lokale, ka çuar gjithashtu në një ulje të ndjeshme të nivelit të fillimit të duhanit tek të rinjtë adoleshentët dhe sigurisht ndërgjegjësimi është shumë e rëndësishëm. Studimi u prezantua në konferencën me temë Pse ulja e duhanpirjes është e rëndësishme për një shoqëri me mirëqenie ekonomike dhe shëndetësore, pjesës së cilës ishin njësër aktorësh në vend të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian.